Qytetarët e Pologut më shumë kanë besim në policinë se sa të qytetarët e tjerë të Maqedonisë. Këtë e tregojnë anketa që ka realizuar qendra Eurothink me 160 qytetarë të rajonit të Pologut. Por në anën tjetër, qytetarët e Tetovës mendojnë se policia nuk është transparente. Poret istrazhuanje do nëmë të mislenje sporedano, znaçi Pološkiot region nasproti rezultatit të cela država, ovdeka se zabeležuva po golem stepen na doverba vo policijata. Si pas ulumtimit të mendimit publik, rasuar rajoni Pologut kundrejt të shtetit, këtu haset një shkall më lartë të besimit në polici. Qytetarët i Pologut janë të rezervuar në të se policia është apo nuk është transparente. Në rajonit tjera të Maqedonisë lindore, mendimi i qytetarëve përputhet me mendimin e përgjithshëm në polici, kurse këtu qytetarët janë më të rezervuar. Sa i përket besimit në polici, 23% e popullatës e Pologut kanë besim në polici, ku në nivel të shtetit është 25%. Ndërkohë ata që nuk kanë besim në polici në nivel të shtetit përqindja është 40, kurse në Pollok është 28%. Pra në Pollok kemi përqindje më të ulët që kanë mos besim në polici. Ta Aleksandar Stojanovski nga Eurothink. Nga policia e Tetovës thonë se policia punon në bazë të ligjit, kompetencave dhe në suaza të rregulloreve. Sa i përket masave të cilat pjesëtarë të policisë të sektorit për punë të brendshme të Tetovë dhe në përgjithësi besoj të në nivel të Ministrisë për punë të brendshme, marin masa adekuate dhe janë gjithnjë në teren apo në rrugë. Gjithmonë për çdo kërkesë dhe për çdo qytetar janë të disponueshëm dhe janë në shërbim të qytetarve, gjithashtu për të siguruar qarkullim në rrugë, siguri në komunikacion, siguri për jetën e tyre, kurse sa i përket asaj informoj qytetarët të cilët kanë një mendim të atill, për çdo mangësi, për çdo lëshim, apo për çdo informacion që kanë në lidhje me këto problematika të denoncojnë, për arsye se në polici ekziston një kontroll, kontrolli i brendshëm, i cili ndërmerr masa adekuate lidhur me çdo shkelje që ndodhet pra në teren. Nga qendra Eurothink thonë se këshillat lokal për preventiv janë shumë pak aktiv, ndërsa në ato komuna ku janë aktiv të njëjtat nuk përkrahen nga pushteti lokal.